Dëruar zoti prefekt, të nderuar pjesëmarrës. Jemi mbledhur sot në këtë ceremoni të veçantë për të zyrtarizuar vendosjen e emrit të maternitetit të Gjirokastrës të mjekut Dhimitër Çuçi. Organizimi sotëm është një nderim për punën e palodhur të tij në trevjetorin e ndarjes nga jeta. Doktor Mitrua, siç e thërisnin të gjithë, ka ngelur në memorien e një komuniteti të banorëve të Jugut, por edhe më gjerë, jo vetëm si mjek profesionist, por edhe si një njeri human dhe i palodhur. Falë aftësive profesionale, në shërbimin obsertë, doktor Mitrua do të lindë gjurmë jo vetëm për plus. Në punën e ti, a i do të spikaste jo vetëm falë aftësive profesionale, atyre drejtuese do të ishte i papërtuar dhe gjithmoni gatshëm për të asistuar lindjet e ndryshme, duke shmangur komplikacione shëndetësore. Profesionalizmin e tij, ai do t'ju lehtësonte gjendje pacientëve që prisnin të bëheshin nëna. Janë të sive profesionalëve si mjek, ai ka mundësuar për kujdesjen dhe asistentët shëndetësore në raste të vështira, jo vetëm për shërbimin obsertë ginekologjik. Doktor Mitrua ka lënë gjurmë në jetën e komunitetit të zonës së Jugut edhe si intelektual, ndërsa ka dhënë kontributin e tij në zhvillimet e ndryshme. Për këtë figurën e tij, të nderuar të pranishëm, me bindje them se profesionalizmi dhe fëmijët që lindën prej tij janë fëmijë të gëzuar që jetojnë sot ditë lumtura. Faleminderit që më nderuat duke përshëndetur për këtë dhe ju uroj familjarëve të tij të kenë jetë sa më të gjatë dhe më të gëzuar. I paruar qoftë kushtimi i tij. Është për Mitron është edhe nder, po dhe kënaqësi, sepse ishte një njeri me disa cilësi të veçanta. Atë që thuhet përgjithsisht që në shëndetësi ka tre fjalë: profesionalizëm, përqendrim dhe kolegialitet. Mitrua i mishëronte plotësisht. Kështu që iniciatorët që kanë marrë këtë nismë për t'i dhënë në emrin këtij kësaj godine, e cila e ka skalitur para se të vdiste Mitrua me punën e tij të jashtëzakonshme, është një nder jo vetëm për familjen e Mitros dhe emrin e Mitros, po është nder edhe për të gjithë kolegët dhe personelin dhe Gjirokastrën. Është nder dhe kënaqësi që të marrësh pjesë sot në këtë vend të rëndësishëm për qytetin tonë dhe më gjerë. Ashtu siç tham para folësit, doktor Mitrua ishte një personalitet, ishte një intelektual në qytetin e Gjirokastrës. Ishte një mjek me të cilën e vendosi ai emrin që është sipër, pavarësisht që vendimin e morim. Ishte edhe një mjek human. Natyrisht, Mitrua ishte pjesëtar i çdo gëzimi në familjet e qarkut të Gjirokastrës. Të trashëgimis shtohet edhe një vlerë tjetër, shtohet vlera e përjetësimit të Mitros. Tashi s'ka më i paharruar qoftë, sepse emri i tij u përjetësua. Doktor Mitrua kontributin e tij nuk e dha vetëm. Para fatin ta njohë doktor Mitro, por kam dëgjuar shumë për integritetin njerëzor, integritetin profesional të doktorit, dhe si që e kujtoj drejtori pak më përpara, i dilin ndjerës profesorëve të mëdhej në Tiranë, kur i vini raste nga Gjirokastra, sepse thonin që në qovë se vinë nga Mitro, do të thotë që është një rast shumë i komplikuar që dhe ne nuk mund të bëjmë gjithë. Dhe para pak muajsh, u inaugurua dhe u këthuja shkëllqimi fizik i këti materniteti dhe uroj që t'i këthehet edhe shkëllqimi profesional duke vendosur emrin e doktor Mitros pikërisht maternitetit së sapo rinovuar. Ky maternitet e meriton pa diskutim emrin e Mitro Çuçit dhe shpresoj që Mitro ta meritoj edhe këtë emër përjetësisht të vendosur sot këtu në këtë godinë të rinovuar. Ju faleminderit. Sa jam personi që kam ardhur nga më larg sot në këtë takim, që t'u kthej të tërë atë respekt dhe dashuri që ju krijuat dhe doni
vëllan tonë, të dashër pjesëmarrës, në këtë përurim Breslinës për ju dhe të gjithë neve bashkë. Është deri më madhe e veçantë për mua që në emër të gjithë familjes dhe farefisit tonë Çuçi, t'ju falenderoj me fjalën më të ngrohta të zemrës për këtë nder që i bëni vëllait tonë të shtrenjtë, Dimitrin, duke ardhur në këtë përpjestim të emrit të tij. Është ashtu siç keni ardhur edhe vjet, edhe par vjet, për të respektuar kujtimin dhe punën e tij, gjithë jetën në shërbim të njerëzve, në pritje të lindjeve që sjellin jetë të reja. Është gjithashtu nder për mua të falenderoj bashkinë dhe prefekturën e Gjirokastrës, Ministrinë e Shëndetësisë, Komunën e Lëngjëria dhe për respektin dhe nderimin e madh që i ka bërë vëllai ton duke shpallur qytetin deri të Gjirokastrës, deri i Komunës Lëngjëria dhe tani me emërtimin e materialitetit ku ai shërbeu mbi 30 vjet me emrin e tij shtëpia lindjes Dimitër Çuçi. Do të falenderoja veçanërisht drejtorinë dhe kolektivin punonjës të Spitalit të Gjirokastrës për mbështetjen e vazhdueshme, respektin e thellë dhe për krahin që i dhan në gjithë kohën e punës së tij për të arritur atje ku arriti ai dhe që nderon çdo njeri. Të mbetet në mendje dhe zemrat e gjithë qytetarëve dhe fshatarëve të qarkut të tërë të madh si ky i Gjirokastrës. Të dashur vëllezër e motra, Dimitri ynë me ikjen e tij të shpejtë, të befasishme dhe shumë të dhimbshme nuk na la rast që këto respekte dhe nderime të mëdha t'ja bënim sa që gjallë, por edhe tani për bashkëshorten, fëmijët e tij dhe fëmijët e fëmijëve të tij, për ne si familje dhe fis dhe për gjithë qytetarët që e njohin e dashën dhe respektojnë atë kudo. Ato kanë vlerë të jashtëzakonshme, ata janë balsami i dhimbjes sonë. Le të ngushëllojmë të gjithë së bashku, se ai ku jo vetëm pa vuajtur, por në mes të këngës dhe vallës që i donte ai shumë, sa dhe mbeti në mes tyre. Le të mbajmë mend atë ashtu siç ishte, me të gjithë, me buzën e qeshur, me zëmrën e behar, që sikurse ai kur të ndihmonte të mëdhenjtë dhe të vegjël, dhe që gjithë jetën e tij ua përkushtoi lindjeve të ishin ato të shëndosha, të sakta dhe me jetë të gjata. Jam sigurisht të për emocionuar sot për para busit të vëllahit ton të dashur, në hyrje në këti marteniteti që do të duke sikur të fletë buziqesu si dikur, sepse jam i bindur se ki monument, ashtu si kurse ishte gjallë, do të marrë çdo ditë, për shëndetet e kolegve, të grave dhe vajzave, që këtu hinë nuse dhe dalin që këndej nëna, të studentëve që aji i përgatiste me përkushtim dhe të gjithë qytetarve që do të hinë e do të dalin këtu. Tani i vendosën këtu, Dimitri im, pasëri do të zgjohet nga të qarët e foshnjave të sapo lindura dhe neve do të na duket se kemi pasëri gjallë në mes nesh, i paharuar kujtimi i tij. Ju falenderoj të gjithëve. Doktor Mitro Çuçi, i dhuruan këtij spitali bustin e doktor Mitros. Ju ftojmë të gjithë të pranishme të vim brenda, të shijojmë dhe një koktej të thjeshtë dhe të zbulojmë dhe bustin që familjarët na kanë sjellë. Këtu pastaj kushdo që mund të dojë të bëj përshëndetje të tjera të radhës, jeni të lutur. Më falni edhe një minutë. Dhe falënderim të veçantë kushërrit ton në Floridë e Amerikës, Anastas Dervishi, për kontributin e tij financiar për bustin. Familjarët kanë menduar që edhe portretin e tij ta kemi këtu në këtë ambient kaq të mirë dhe kaq bashkëkohor. Së bashku me motrën e doktor Mitros, kuptoj të heqim kurë busin. I paharuar. Në rast se ndonjë nga kolegët kërkon të bëjnë do një përshëndetje të veçantë, jeni të mirëpritur të gjithë. Asi, falë këtu. Ma shtoj jetën se më duke se të vetë e mi. Institucioni këtu, që kanë shokjëria, që kanë... Se të të shohu më sotë. Në momentin edhe në sytën, jo me kërë. A në bramë, pa përjashtim, asë në. Ga dhe lumëtëri në shtëpë. Asë në shkëmë, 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 asë në shkëmë,